Vllaznia në futboll për femra është pallur kampione dimrit një javë përpara ndërprerjes së kampionatit. Kjo nga që diferenca me ekipin e vendit të dytë që mbahet nga Apollonia është 5 pikë. Sigurisht që ekipi Shkodra nuk ka të ndalur në rrugën e tij drejt shpalljes kampion për të katërtin vit rallëzi. Në ndeshjen e rallës, vajzat e drejtuara nga trajneri Nikolin Leka kanë fituar me rezultatin e thellë 12-0 dhe ekipi të Teutës në ndeshjen e luetur në fushën sportive Reshit Rusi. Takimi nuk ka patur shumë histori, që në pjesën e parë janë shënuar plot 8 gola, teksa kanë qenë 2 futbolliste që kanë shënuar nga 4 gola secila, pikërisht sulmueset Muja e Doçi. Këta dy lojtare kanë shënuar sërish edhe në pjesën e dytë, e para edhe 2 gola të tjerë, ndërsa e dyta edhe 1 gol, ndërkohë që ka shënuar edhe Ambra Gjergji golin e 12, duke bërë kështu që gjithë ndeshja të mbyllej me këtë rezultat të thellë, që në fakt mund të kishte qenë edhe më i thellë, nisur nga rastet e shumta të krijuara. Vllaznia pas javës së 8 të kampionatit u lëheq me pikë të plota 24, pas 8 fitorësh të arritura, ndërkohë që vazhdon të mos pësoj ende asnjë gol, kur ka shënuar plot 72 në portat kundërshtare. E reja tjetër sa i takon këtij ekipi është emërimi në stafin e saj një emri të njohur, siç është ai i futbollistit të Vllaznisë Ilir Dibra. Presidenti Lazar Matia ka ndërmarrë iniciativën e krijimit të ekipeve të moshave dhe këtë detyrje ka ngërkuar pikërisht të Dibrës, që njëkohësisht do të jetë edhe zëvendës trajneri i ekipit të parë. Natyrisht një iniciativë e tillë është shumë e mirë, sepse do të rris numrin e vajzave që do të merren me futboll dhe kjo do të thotë se Vllaznia edhe për disa vite të tjera do të ketë një të ardhme të sigurt në futbollin shqiptar të femrave.